Udhëhecit politik të shqiptarëve në Luginën e Preshevës vendosën sot të ndërpresin bisedimet me qeverinë serbe. Në një takim të përbashkët, përfaqësuesit e tri komunave shqiptare në jug të Serbisë thanë se Beogradi zyrtar vazhdon të diskriminojë skajshmërisht shqiptarët e asaj zone. Vendimi i tyre pasoi mos pajtimin e parlamentit serb që të miratoi propozimet që në Preshevë të ngrihet gjykata themelore dhe një prokurori, ndërsa në qytetin tjetër me shumicë shqiptare në Bujanos një gjykatë për kundërvajtje dhe një prokurori. Deputeti i vetëm shqiptar në parlamentin e Serbisë Riza Halimi tha se kjo dëshmoi një qasje diskriminuese ndaj shqiptarve, prandaj udhëhecit e tyre nuk do të bisedojnë me Beogradin derisa të mos ndryshohet kjo qasje. Drejtuesit shqiptar thanë se nuk janë realizuar as zotime tjera të qeverisë serbe, ndërsa shprehen pakënaqësinë e tyre me konfiskimin e disa mijëra teksteve shkollore në gjuhën shqipe nga autoritetet serbe ditë më parë në Preshevë. Mediat serbe cituan kryeministrin e Serbisë Ivica Dačić të ketë thënë se shqiptarët e Luginës së Preshevës nuk kanë arsye të ndërpresin bisedimet dhe fundja nëse e bëjnë këtë nuk do të kenë me këtë tjetër të bisedojnë. Në muajin korrekt të këtij viti, udhëhecit e shqiptarëve të Luginës zhvilluan takimin e parë me zëvendës kryeministrin e Serbisë Aleksandar Vučić për të vazhduar pastaj në tetor edhe me kryeministrin serb Ivica Dačić, me të cilin është diskutuar për situatën në Luginë me theks të posaçëm në çështjet e sigurisë, drejtësisë, zhvillimin ekonomik, arsimit dhe pjesëmarrje më të madhe në qeveri dhe në institucionet e Serbisë. Ata kanë kërkuar që shqiptarët në atë zonë të gëzojnë të drejta të njëjta sikurse serbët e Kosovës. Udhëhecit politik të zonës thonë se situata në Luginë vazhdon të jetë e paqëndrueshme që nga viti 2001, kur mori fund konflikti ndërmjet forcave qeveritare serbe dhe kryengrëzve të ushtrisë lirimtare të Preshevës, Medvegjës e Bujanocit, që luftonin për më shumë të drejta të shqiptarëve në zonë. Ata presin që procesi i bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë do të krijojë hapësirë për përmirësim të gjendjes edhe në Luginën e Preshevës. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.